të PDK-së e këtyre, nuk besoj që kjo përkthehet me ndaj bum të madh të votave për PDK-n. S'pa ju? Shiko, për me marrë pushtetin Albin Kurti, dush me qenë matrim se Albin Kurti. Edhe këto, Lumir Abdigjiku është ma Kosova centrist se Albin Kurti, po nuk është matrim saj. Nuk mund në taj me hi lugave ku hen Albini. Dhe kjo është një mangësi, sepse për një popull frigacak, shfare jem na, shqiptarë përgjësi, edhe shqiptarë të Kosovës, karënci... Si mund të thuash popull frigacak? Po ku jemi popull frigacak, o është pa jem? Se e kemi dëshmu historikisht që jemi popull frigacak, po... Po s'mund të thuash jemi popull frigacak? Prandaj, tu ka sakrifikuar secilin në formën e vet. Shumë është me thonë popull të Gazak, një popull i 190 në rezistencë antifashiste, nuk i ka qenë se bia tre vet. Shqiptarët ndeshu me i bon si kanë vy, si ka vy kush. Shumë është me thonë këtë fjalë si ka si ka dorë, si ka vy. Po absolutisht. Po, nëse. Nëse nuk takon ty, nuk takon ty, ta fjalë ta thuash. Po, desha të them për një popull si na, le, hajde çfarë do të qoftë, thënë, sigurisht është dëshëron që ai pari me qenë trim, që me pas ku mu strehu mas ti. Edhe kjo është një emet, të më thonë, nëse do t'ishte Lumir Abdigjiku, po mdoj, do t'a pariron të Albin Kurtin në guxim, sigurisht që ndoshta do t'a mund t'a mund të. Por... Guzim, si bje kjo fizik, bëj protestat, që i ka zlo cilë... Guzim në paracitje publike, në ndërmarje, për shembol, nëse për shembol, si do të mund të dëmton të të zomë Albin Kurtin Lumir Abdigjiku? Nëse e kishë më quqë tash në parlament, me propozu që himnin e Kosovës me bëhë kur ka ra kushtimin Kosovë, sigurisht që kish me adhoni goditje fatale Albin Kurti. Ata në kryo. Që lehena se lehen pako. Ajse ka guzim me dalë me propozu. Zotis pa aje po lyp me mashtu publiku.